Ohri është populluar nga turistët, por ndryshe nga vitet e tjera. Në akomodimet private që rezervojnë plotësisht deri në fund të gushtit, ka ende vende të lira në hotele. Çmimet në hotele janë rritur nga 20 deri në 30% më shumë dhe marrja me qira e një apartamenti kushton 30 deri në 40 euro në ditë. Përveç turistëve vendas, ka dhe turist nga Holanda, Polonia dhe Turqia, si dhe nga Serbia, Bullgaria dhe Shqipëria. Operatorët turistik thonë se turistët po rikthehen dhe konfirmim për këtë janë njerëzit e shumë që shihen këto ditë në plazhe, në kafene dhe pazar. Çmimet e qirave të apartamenteve variojnë nga 30 deri në 40 euro në ditë, prandaj një numër i madh turistësh vendas vendosin të shkojnë me pushime në Greqinë fqinje, ku mund të pushojnë pothuajse me të njëjtin çmim, por në det. Mirpo hotelierët shprehen të kënaqur që pas një kohe të gjatë kanë pritur në orë turistët e huaj, të cilët për shkak të pandemisë së COVID-19 nuk frekuentuan Rivierën Ohrstrug për më shumë se një vit. Ata shpresojnë se nuk do të jetë si vitet e kaluara dhe se Ohri do të ketë sërish turist nga prilli deri në fund të tetorit.